shkurtër dokumentar DocuFest do të filloj pas rreth gjysmë ore. Për të mësuar të rejat e fundit nga festivali cili do të mbledh artistë nga bendje bota, plasim tani me gazetaren ton Alinda Sejda. Përshëndetje Alinda dhe na thuaj cilat janë detajet e fundit nga hapja e festivalit që pritet të ndodh pas pak çastësh. Përshëndetje Gëzim, po, ashtu si që the, ne aktualisht jemi në Prizren, në ambientet afër Kino Lumbardit, ku momentalisht po mbahet një koktej para hapjes së dyerve të festivalit DocuFest. Këtë vit, festivalit DocuFest shënon edicionin e 20, pra edicionin jubilar, dhe si që po shihet në Prizren aktualisht po bie shi, por kjo nuk po endalon interesimin e shumë film dashësve të filmi dokumentar dhe filmave të shkurtër për të qenë prezent dhe për të ndjekur këtë festival. Pra, festivalin DocuFest si vjet do të hapë filmi i tri produksioneve, produksionit francez të Londres dhe Shëbave i cili titulohet Lavatan. Pa dyshim që përgjatë edicioneve të ndryshme në radio-televizionin publik të Kosovës dhe me një edicion special do të sjellim në vazhdimësi përgjatë këtyre ditve të gjithë atmosferën e festivalit dhe aktiviteteve për cilëse. Kaq nga Prizreni. Falenderojmë për këtë informacionet që na i sollën edicionin qendror të lajmeve.